Do të vazhdojmë me të njëjtën temë, pra për temperaturat e larta, do të flasim me kardiokirurgun Rifat Brahimaj. Mirë mëngjesi, mirë se erdhët në studion e programit të mëngjesit. Do të flasim përgjithësi për ndikimin e temperaturave të larta në organizëm, pra e pam një material i cili njoftoi se pothuajse çdo ditë numri i atyreve të cilët kërkojnë ndihmë, qofshin fëmijë, të rritur, të moshuar në urgjencë si shkak i ndikimit të temperaturave është duke u rritur nga dita në ditë. Do doja që përmes kësaj bisede të japnim këshilla se si të kujdesemi apo si ta mbrojmë organizmin ton nga temperaturat e larta. Fillimisht, cili do të ishte mesazhi juaj në këtë rast? Atëherë, organizmi jon ka një mekanizëm të tillë përmes cilit të rregullon ndikimin e temperaturës së jashtme në organizmin ton, pra pavarësisht temperaturave në ambientin e jashtëm të ftohtë apo të ngrohta, pra të nxehta, organizmi jon përmes qendrës në tru ka një mekanizëm përmes cilit rregullon temperaturën e brendshme të organizmit tonë, e cila është 36.6 shkallë Celsius. Dhe në rastet të ngritjes ekstreme të temperaturave në ambientin e jashtëm, energjia e tepërt, nxehtësia tentohet që të lirohet përmes gjersitjes dhe avullimit të kësaj djerse në ambientin e jashtëm. Por në rastet e qëndrimit për një kohë të gjatë në temperatura të larta dhe në rastet e gjersitjes profuze, atëherë do të vijë deri ndryshimet e pa riparueshme të organizmit tonë, e që për organizmat e shëndosh dhe të rinj nuk do të jetë problem, sepse mund t'i përshtaten çfarëdo lloj temperaturash, flas për temperatura të cilat nuk janë shumë ekstreme, ndërsa do të jenë sigurisht më të rrezikuar pacientët cilët kanë sëmundje të tjera dhe cilët rënja e shtypjes arteriale si pasojë e gjersitjes profuze dhe avullimit të kësaj dhe ngritja e fërkushmërisë ose viskozitetit të gjakut do të çonte deri te komplikimet e mundshme. Po them, ndryshimet ekstreme të temperaturave të nxehta apo të ftohta nuk janë shumë problematike për pacientët të shëndosh me një organizëm të shëndosh, sistem kardiovaskular dhe organet të tjera vitale, por janë relativisht të rrezikshme për pacientët të cilat vujnë nga sëmundjet kardiovaskulare, shtatzënat, fëmijët dhe pacientët të tjerë cilët kanë probleme me organet vitale. Kjo mund të ndodhë në këtë periudhë, kur ditë më parë kishim temperatura më e lartë ishte 23 gradë Celsius, ndërsa tani kemi 33 gradë Celsius për një periudhë të shkurtë, ndryshimi rapid në temperaturave. Sigurisht, sepse organizmi ton i duhet një periudhë, le të themi, e adaptimit në temperaturat e jashtme, që të përballojë më lehtë këto ndryshime, që të aktivizojnë mekanizmat cilët e ruajnë balancin e tij të brendshëm për të mos ndodhur komplikimet. Dhe tani ne përmendëm që gjatë temperaturave të larta, cilat e tejkalojnë temperaturën që ndodhet në brendit të organizmit tonë, cila është 36.6 Celsius, organizmi do të tentojë që të nxjerrë këtë sasi të nxehtësisë në organizmin e jashtëm përmes gjersitjes dhe avullimit. Por në rastet ku këto temperatura janë më të larta se organizmi jon, avullimi i këtyre djersëve do të jetë i pamundur dhe kjo do ta vështirësojë akoma më tepër gjendjen e organizmit ton. Pra ka dy probleme themelore të cilat shfaqen gjatë ngritjes së temperaturave, ajo është humbja profuze e lëngjeve përmes gjersitjes dhe avullimit dhe rritja e viskozitetit që quajmë ne ose fërkushmërisë së qelizave që ndodhen në brendit e enëve gjakut, e që janë aposaçërisht të rrezikshme për pacientët që vujnë nga sëmundjet kardiovaskulare, që mund të kenë përjetuar infarkte më përpara, infarkte trurore të zemrës, ndryshimet e enëve gjakut në gjithë organizmin e tyre, ata që vojnë nga aritmi të ndryshme, pacientët të cilët mund të kenë sëmundje kronike mushkërore, gratë shtatzëna, fëmijët, njerëzit të cilët nuk kanë peshtur por ose ka hektik që i quajmë ne, e që do të jenë shumë më vështirë për të përshtatur në temperaturat ekstreme. Edhe në këto situata mund të ndodhin tre lloj ndryshimesh që janë dy të parat relativisht të rrezikshme, ndërsa gjendja e tretë e cila mund të ndodhë nga ndikimi i nxehtësisë është mund ta rrezikojë seriozisht edhe jetën. E para quhet pika në diell, e dyta quhet raskapitja si pasojë e nxehtësisë dhe e treta quhet goditja e nxehtësisë. Tek gjendja e parë, e cila shfaqet 6 deri në 12 orë pas ekspozimit të diellit, kryesisht në pjesën e kokës, do të shfaqen marramendjet, do të shfaqen kokëdhëmbjet, vjelljet, mundimet e kështu me radhë si pasojë ndikimit të temperaturës në pjesën e kokës. Ndërsa gjendja e dytë, e cila quhet raskapitje nga nxehtësia, ndodh pikërisht për shkak të humbjes së madhe të lëngjeve nga organizmi jon, e që i ka të gjitha këto që përmenda, por edhe shtangimet muskulare si pasojë e lirimit të gjithë elektrolitëve dhe lëngjeve që ndodhen në organizmin ton dhe çrregullimit të ambientit të brendshëm të organizmit. Ndërsa gjendja e tretë, e cila është e rrezikshme për organizmin tonë, që quhet goditje nga nxehtësia,
ndodh në rastet që përmendëm përpara, kur temperaturat ambientit të jashtëm janë dukshëm më të mëdha se sa temperatura e vetë organizmit tonë, pra kanë kaluar 40 shkallë Celsius dhe në këto situata në organizmin tonë, le të themi, kanë dështuar gati të gjithë mekanizmat e ruajtjes së temperaturës sonë të brendshme që duhet të jetë atë sa është për të mos shtrembulluar proceset tona fiziologjike. Pra, këto janë simptomet të cilat na tregojnë se diçka nuk është në rregull në organizmin tonë. Meqense në këtë kohë, në këtë periudhë, kam dëgjuar shumë raste të një virusi i cili përcillet me barkçitje, me vjellje gjithashtu, që pothuajse janë simptomat e njëjta tek kategoria e parë që përmende. Po, tani kur kemi të bëjmë me proceset e enterokoliteve, smundjeve, enterokolitet si pasojë e virusëve cilët janë në qarkullim dhe që mirën kryesisht përmes ushqimit, pra shkaktojnë diare ose barkçitje dhe vjellje kryesisht tek fëmijët, por që kanë etiologji tjetër, nuk e kanë të njëjtë nga kjo që neve e përmendëm. Pra, njerëzit cilët mund të jenë të prekur nga goditja e nxehtësisë dhe problemet tjera që përmendëm janë ata cilët janë të ekspozuar në punë fizike dhe krahu ose personat e tjerë që mirën me sport dhe janë gjatë periudhës së pikut të ekspozuar temperaturave të larta. Prandaj tek njerëzit cilët punojnë punë fizike në temperaturat të nxehta, mirën me sport ose çfarëdo lloj aktiviteti tjetër dhe shfaqen problemet që neve i përmendëm në formë të kokëdhëmbjes, vjelljes, mundimeve, shtangive muskulare e të tjera, atë na bën të kuptojmë që mund të jenë të goditur nga ndryshimet si pasojë e ndikimit të temperaturave të larta. Po, doktor, çfarë do t'ju rekomandoj këtyre personave të cilët ndoshta edhe pse bëhet shumë thirrje që piku mos t'i zë të ekspozuar në diell, mirë po që kanë të pamundur sepse është puna e tyre. Çfarë do t'ju rekomandoje? Çfarë të kenë kujdes në veshje, në ushqim, në lyrje, çfarë duhet të kenë parasysh? Atëherë, po që e mundur do t'ishte shumë me vend që të evitohej dalja në diell nga ora 10 paraditës deri në orën 5. Pas dite, mirë po dikush si që thatë ju e ka të pamundur, sepse njerëzit punojnë në këtë periudhë të caktuar kohore, punëtor të krahut, punëtor të fizik. Prandaj njerëzve të tillë u rekomandoj që ata të marrin sa më tepër lëngje gjatë gjithë ditës, sepse si shembull për të ilustruar, le të themi, rëndësinë e kësaj gjendje është që brenda një ore njerëzit cilët punojnë punë fizike në temperatura të larta mund të lirojnë edhe deri në 2 litra djerës. Domethënë është një sasi shumë e madhe djersve që ata lirojnë dhe janë seriozisht të rrezikuar nga dehidrimit. Pra ata të marrin, duhet të kenë shishet me ujë me vete dhe duhet të marrin sasi sa më të madhe të lëngjë gjatë gjithë ditës, duhet të bëjnë pauza sa më të shpeshta gjatë periudhës kohore, duhet të mbrojnë kokën me kapelet të gjëra të cilat mbulojnë gjithë fytyrën, duhet të kenë rroba sa më të përshtatshme të pambukta për organizmin e tyre, duhet të marrin ushqim i cili duhet të jetë i lehtë, pra pemë, perime dhe drithra, duhet të evitojnë konsumimin e ushqimeve të yndyrshme dhe të ëmbla, pra torta ose çfarëdo qoftë tjetër, duhet të marrin ujë mineral, por ujë mineral neve në kuptojmë ujë mineral, ujë në gazuar, i cili nuk rekomandohet, pra ujë mineral, por që përmban minerale në brendi ujë thjesht, dhe në përgjithësi pra të evitohet marrja e lëngjeve të gazuara, alkoolit, kofeinës e çfarëdo gjë tjetër që mund ta vështirësojë akoma tepër këtë proces të përshtatjes. Por ajo që është e rëndësishme, jo vetëm për këta njerëz të shëndosh që punojnë punë fizike, por edhe njerëzit të tjerë të cilët vuajnë nga smundjet kronike që janë më të rrezikuar nga komplikimet si pasojë e nxehtësisë, është që ata nuk duhet të heqin dorë nga pushimet e tyre, ose nuk duhet të heqin dorë patjetër nga puna e tyre fizike, por vetëm duhet të kenë kujdes nga masat mbrojtëse që ne i përmendëm. Dhe ndër masat mbrojtëse më të rëndësishme është që duhet të marrin shumë sasi lëngjësh për të evituar dehidrimin dhe komplikimet të cilat ndodhin si pasojë dehidrimit të organizmit tonë. Kur jemi tek të moshuarit, një kujdes i veçantë duhet kushtohet ndaj të moshuarve. Familjarët të cilët jetojnë me të moshuarit duhet të kenë kujdes në këto temperatura të larta, pra që mos i lënë të dalin pa kapele, pa rroba të përshtatshme, pa mbukut. Ndoshta në këtë rast preferohen edhe ngjyrat më të hapura të cilat tërheqin më pak rrezet e diellit, dhe tek ushqimi dhe tek sëmundjet kronike të cilat ata kanë, medikamentet të cilat i marrin. Çfarë sugjeron këtë rast? Atëherë ata duhet të mos ndrojnë terapinë e tyre të cilën e marrin, të rekomanduar nga mjekët e tyre familjar ose kardiologët ose kur të qoftë tjetër, por gjithsesi duhet të qëndrojnë gjatë asaj periudhe kohore që ne përmendëm në hapësira të mbyllura, ku nuk kanë ndikim direkt të nxehtit,
Dhe një gjë shumë rëndësishme kur jemi këtu është ndikimi i klimës që neve përdorim në brendi të shtëpive tona ose të veturave, e që gjithsesi është shumë i favorshëm, por me kujdes caktuar dhe ndryshimi i kësaj klime në brendi të ambientit ku ne rrim dhe ambientit të jashtëm nuk duhet të jetë më tepër se 7 gradë. Pra nuk mund të jetë një temperaturë 40 shkallë Celsius në ambientin jashtëm dhe ne ta kemi një temperaturë në brendi 20 shkallë Celsius, sepse kjo do të shkaktonte ndryshime shumë të mëdha dhe nuk do të jepte kohë organizmit tonë që të përshtatet në rastet të ndryshimit të ambientit nga jashtë brenda ose anasjelltas. Pra ky ndryshim i temperaturës gjatë lëshimit të klimave në veturë ose në ambientin jashtëm nuk duhet të jetë ekstrem ndryshim shumë i madh. Dhe ndikimi i rrymës së klimave nuk duhet të jetë direkt në kokën dhe gjoksin e njerëzve, por duhet të jetë në drejtimin e kundërt që të ketë sa më pak ndikim negativ në formë të rrjedhjeve të hundës ose problemeve të tjera. Dhe të smundjet kronik gjithsesi, pra edhe ata me diabet, edhe smundjet të tjera të zemrës, duhet të jenë të vëmendshëm që duhet marrin sasi të caktuar të lëngjve atë sa duhet, për të mos u të hidruar, të marrin barat e tyre dhe gjithsesi të evitojnë qëndrimet temperaturat e ngrota, për arsye që neve përmendëm, por ata janë shumë më të rrezikuar për ndryshim nga njerëzit të shëndosh, edhe nga përjetimi i infarkteve të reja, trurore, cerebrale, veshkore ose periferike, për arsye të problemeve që i thamë ne të rritjes së fërkushmërisë ose viskozitetit të gjakut që mund të dërgonte deri te krimi i trombozave që mund të përfundojnë në tru, në zemër ose në ndonjë organ tjetër në organizmin tonë. Po, në rast se një person preket nga ato që ishte pika në diell? Po, pika në diell, raskapitja e nxehtësisë dhe goditja e nxehtësisë janë 3 gjendje të cilat krijojnë kryesisht nga ndikimi i të nxehtit ekstrem. Po, reabilikimi është i lehtë pastaj vetëm shumë shkurt meqense kemi edicionin informativ. Jo, nuk tani gjendja e tretë është rrezikshme dhe pacientët duhet të hospitalizohen dhe të marrin ndihmë mjekësore në qendra klinike të përgatitur për këtë. Ndërsa dy gjendjet e përpara duhet të kemi kujdes që pacienti fillimisht ta largojmë nga ndikimi i nxehtit, ta vendosim një hapësirë ku nuk është nxehtë, të vendosim mbulesa të lagura në kokë dhe në gjithë sipërfaqen e trupit, të fillojmë të japim lëngje përmes gojës, por gradualisht dhe ta përkasim me anë të ujit të ftohtë për ta marrë sa të pak veten, nëse ka ndodhur dehidrime ekstreme dhe ndryshime në organizëm, atëherë sigurisht që duhet të transportohet në qendra mjekësore për t'i dhënë ndihmën e nevojshme. Doktor, faleminderit shumë për kohën që fruat për ne dhe për shikuesit e programit të mëngjesit dhe për këto këshilla që i dat përgjatë bisedës. Faleminderit shumë. Miq të dashur, pra këtu përfundojmë bisedën me Mysafirin e ftuar me kardiokirurgun Rifat Brahimaj, ndërsa programin e mëngjesit pas pak do ta vazhdojmë me edicionin informativ. Vazhdoni të qëndroni me ne.